sako të mori për të transformuar nga ritmike, do të themi nga balar? As pak iq, të tregoj drejtën Mirjeta, nga ka shku 2 orë. 2 orë derisa e kemi bota, të bëjmë me gitara apo me piano, dhe normal pjesa tjetër që e kemi këndua dhe shkry kaq. That's it. That's it. Dhe për çfarë e vindose? Pianon apo gitarë? Pianon. Pianon. Sa herë pianon. Po. Bukur doli? Shumë bukur. Mua më pëlqen shumë, pasi që edhe në veturë dëgjoj shumë. E ke coveri tënde dëgjon në veturë? E kam në telefon, ta tregoj pastaj. Jo, pastaj kjo. O këtu o hiç fare. Jo, pasi ta bëj videoklipin, atë kanë kur të bëjmë videoklip të premtoj që do jem ekskluziv këtu. Ok, ndoshta një making of dhe më pastaj në studio. Pse jo? Pse jo. Ok, bukur. Dhe kam përshtypjen që do del edhe më mirë. Shpresojmë. Edhe pse është bërë ende më mirë se kënga e Majkut për mua. Po. Bukur. Bukur. Në ndërkohë që e këndoje, kishe dikë në mendje? Kishe diçka në mendje që të frymëzonte, që të zgjonte atë bukurin e zërit, shpirtit të delë sa më mirë? Kisha në mendje motrën time dhe thëndrin tim, pasi që ato hynën me atë këngën. Që e kam bë cover dhe ato kritë që ka kanë qenë në dasëm e kanë dëgju coverin. Okej, bukur. Edhe, gjithar do të thamë kur e këndoj ose e dëgjoj, më kujtohen ata dy. Bukur. Dhe kur jemi tek ata dy, duam të shohim diçka këtu regjia. Ja, fotografit para. Kjo është para se me qenë, do të thamë, nuse motra ime. Dhe nëse vëreni, shikues, te fotografia e parë ishte Elita në atë bachelorette party. Po. Shumë bukur. Ja, ku është mbrapa Elita, mirë po është në një pishinë. Për të drejtën shumë pak shoqe, ndoshta më të ngushta të Aidës, keni preferuar që të jepni kushtimisht lam të mirën e beqaris Aidës. Po. Na shpjego pak atë kohën, atë pas ditën, ideja e ku ishte? Ideja ishte e gjithve, normal, po mendonim se ku ta bënim atë po të vim në Shkup, po vendosim në Kodrën e Diellit. Në Skardus. Në Skardus ishim në bazen, pastaj ishim ke villa ime. Kaluam shumë mirë, shumë bukur. Bukur. Në ndërkohë, kujtoni të momente së bashku? Po, shumë, edhe më e mira ka qenë pasi që nuk kemi qajt. Kemi okay. Qesh, kemi lutë. Dhe këtu mos qajt. It's okay, jo. Shkoj me foton tjetër. Ja, këtu. Dukej shumë prallore, Aida. Shumë. Sa ka qenë e entuziasmuar për dukjen e saj, për që gjithë shka duket perfekte, etjere, etjere, sepse entuziasmi të martosh dhe të mos kesh entuziasm? Okay. Ishte shumë në panik ishte, po gjithë shka doli mirë, gjithë shka doli perfekt, gjithë shka doli nuk e disin ndër, edhe unë kam qef, kisha patur qef, ta kem një dasëm si motrajem si që patik. Bukë. E paq dhe më të mirë. Inshallah. E paq dhe më të mirë. Inshallah. Me atë princin. Inshallah. Dhe kemi dhe fotografi tjetër nëse nuk gaboj. Ja, edhe një herë. Aida është ndryshe në karakter nga ty. Shumë. Është me gjallë, është... Nuk i bëhet shumë e shumë vonë. Nuk qanë kokën për atë se qartë. Nuk qanë kokën për shumë, kur i thuajnë diçka ose... Dhe ja ku është. Shef jetën e vetë Aida. Dhe për atë Aida është me mira dhe duket kështu si është. Shumë bukur duket, shumë bukur dhe shumë urime e shumë lumëturi Aidës. Faleminderit, shumë urime. Kështu që e përshëndesim shumë për zemërsisht. Ishte një pjesë që nuk mundim ta kalonim pa e diskutuar me Elitën. Është shumë e freskët dhe nga ana tjetër. Më tregu sa të mungon në shtëpi. Oh, shumë. Shumë. Fleje bashkë me të e kam fjale në një dhom? Po. Okej. Tash kur jam në dhom, e shoh që nuk është edhe... Më mungon, po mirë është. Mirë, është motra tjetër. Është motra tjetër. Është motra tjetër, po. Edhe atë e kesh më gjanë, jeni me zvete tre, kështu që asë njerës jeni bosh. Asë njerë, bosh, Dhe të donim edhe njerë fotografin me zotrin Arif?
Ja. Këto janë momente para dasmës. Po. Si e përjetoi ai? Vajza e parë. Ja, një çështë si unë sot. Po. Po. Ishte hera e parë që na martoheshte motra dhe ishtë diçka pak emocionuse, po kaloj edhe afre kemi Aidon, kështu që Aida dhe është dhe mjëve, kështu që nuk mërzitem shumë. Bukur. Oke, okay, si thoni tani, shkojmë me një këngë të Elitës dhe pasaj do këthejemi me biset, sa po të marim vetëm pak.